Asgjë në fakt, tani që e mendoj, sepse një ndryshim i vogël në të gjithë rrjetën, në të gjithë rrjetën e shkak pasojës, sikur një gjë shumë e vogël, unë nuk do të isha këtu, nuk të për bërë këtë intervistë, por mund të isha çfarë do dhe kush do se do isha fare. Domethënë do kisha vdekur me kohë. Kështu që në të gjithë pendesat për ta lidhur pak edhe me ato që folëm pak më herët, në 6 muajt e parë apo viti i parë, le të themi pasi ti lë alkoolin apo abuzimet, në rastin konkret alkooli, po të gjithë ata që kanë abuzuar me diçka, po. E karakterizon një ndjesi, një ndjenjë faji shumë e madhe kundrejt. Ti kam shkuar këto vite kundrejt njerëzve. Po. Kundrejt situatave që kam krijuar në jetë. Megjithatë prap, pastaj them që unë do të ndoshta nuk do të momenti që jesë. Sigurisht nuk do të isha unë. Derisa bëra paqe me veten edhe më bëhet qefi që jesh.